shpeshherë ndihemi të paqartë në dallimin e figurave letrare, përcaktimin e tyre apo interpretimin e funksionit artistik e atij ideor. Për të lehtësuar nga pesha e kësaj vështirësie, ju vjen në ndihmë ky material i hartuar në ndihmë të nxënësve të gjimnazit e në mënyrë të veçantë maturantëve. Në këtë punim, janë përpjekur të sjell shembuj të rinj të figurave letrare, duke tejkaluar ato që janë njohur tashmë nga nxënësit. Nuk janë përfshirë sigurisht të gjitha figurat letrare në mënyrë shteruese, pasi njohja e tyre e thelluar kryhet nga studentët e degës së letërsisë. Më lejoni t'ju jap një këndvështrim për figurat letrare. Unë i konsideroj po aq të rëndësishme sa edhe ngjyrat. Piktori përdor tonalitete e ngjyra për të dhënë ide të veta. Letërsia, si arti fjalës, i ngjyros ato me figurat letrare. Ndaj janë të rëndësishme, janë aroma e ligjërimit. Çfarë janë figurat letrare? Në procesin krijues, poetët dhe prozatorët shpesh fjalëve u japin kuptime të reja, më të gjëra dhe kuptime figurative. Këto kuptime të reja, kuptime figurative të fjalëve quhen figura stilistike. Figura stilistike është një organizim i tillë gjuhësor në të cilin fjalët marrin kuptime të dyta, që do të thotë të figurshme. Le të njihemi me figurat letrare të ndara përkatësisht në figurat e shprehjes, figurat e shqiptimit poetik, figurat e fjalorit, figurat tingullore, figurat e sintaksës dhe figurat e kuptimit. Tani le të njihemi në mënyrë më të holësishme me përkufizimin për secilën, shembujt përkatës dhe funksionet artistike e ato ideore që ka përdorimi i këtyre figurave në krijimet poetike apo ato prozaistike. Le të fillojmë. Krahasimi është përqasje ose përafrimi midis dy imazheve. Ai arrihet duke bashkuar fjalët përkatëse me ndihmën e lidhjeve krahasuese. Kështu vjen përballë fjalët që shënojnë dukurisë ndaj afrymor me fjalët që kanë gjashmëri. Ato lidhen me lidhzat si, ashtu si, por si. Shembuj të marr: e ka qerpikun si krahu i dallëndyshes, fytyra e saj kuqet si molla ndë, goja e vogël si lulja që shpërthen. Funksioni: përdorimi krahasimi krahas funksionit të ngjyrimit artistik që i jep frazës i shërben dhënies së idesë së autorit, duke e vendosur pranë me një tjetër ide midis të cilave ka pika të përbashkëta. Në shembullin e marr, tiparet fizike të vajzës krahasohen me objekte të natyrës, duke i dhënë jo vetëm bukurinë frazës poetike, por dhe duke bërë lidhjen kuptimore mes objekteve që krahasohen në përfytyrimin tonë. Similituda, me këtë emër quajmë krahasimin e zgjeruar kur të dyja krahat e krahasimit nuk janë dy fjalë, por dy fraza. Dëgjojmë shembullin: kur dëgjon zëthin e sëmës, qysh e leqe e ngjikopen, blegërin dy a tri herë edhe ikën e merdhen, ashtu edhe zemra ime më le këtu tek jam mua, vjen me vrapë me dëshirë atje në viset e tua. Funksioni: krahasimi i zgjatur similituda, e cila përbëhet nga shumë fjalë dhe shtrihet në disa vargje, ngërthen krahas funksionit estetik e shpreh edhe shtrirjen e idesë krahasuese në një segment të gjatë të plot, duke ngulitur qëllimin e vetë përdorues. Personifikimi është figurë stilistike me anën e së cilës sendit ose kafshës i vishen tiparet e njeriut. Gjërat pa shpirt e pa vedije paraqiten sikur mendojnë, veprojnë e flasin si njerëz. Dëgjojmë shembullin: o liri e shenjtëruar, engjëlli Perëndis, erdhe me gëzim ndërduar i dhe dritë Shqipërisë. Funksioni: veshja e tipareve të njeriut, sendeve apo kafshve e bën më të gjallë krijimin letrar estetikisht, por procesi figurativ i shpirtëzimit i jep jetë, frymë e fjalë sendeve, kafshve, duke sjellë në jetë abstrakten. Pra, konkretja i vishet abstraktes. Litota është e kundërta e hiperbolës, nëpërmjet sa jepen në formë të zvogëluar konceptet, subjektet me qëllim artistik. Autori mund të ketë qëllim dhënien e idesë së druajtjes, modestisë, rallëherë edhe ironinë. Dëgjojmë shembullin: si janë punëra të lehta këto që janë punuar, dhe nuk rrinë të fshehta as janë për të harruar. Në vargun si janë punëra të lehta kemi një litotë, sepse me fjalën të lehta nuk kuptohet e kundërta të rënda. Gjithashtu dhe në vargun as janë për të harruar kemi një litotë dhe nuk kuptohen duhen kujtuar. Litota krijon efektin artistik të thjeshtimit, zvoglimit, duke tërhequr vëmendjen e lexuesit pikërisht për të dhënë idenë të kundërtës dhe krijuar stilin unik rrëfimtar të autorit.
Hiperbola është figurë stilistike që ndërtohet mbi bazën e zmadhimit jashtëmase deri në tepri të qenieve sendeve atipareve të tyre. Dëgjojmë shembullin. Po dhe Hana do t'a di, edhe dielli do t'ket pa, se për qarë kësaj rrokullie si Shqipnia i vend nuk ka. Funksioni, krahas efektit emocional, përdorimi hiperbolës e ngre mendimin në nivelin e së jashtëzakonshmes apo madhështores duke e theksuar atë. Simboli është një figurë me kuptim të dyfisht e cila paraqet një send, një frymor, një dukuri nëpërmjet një sendi, një frymori, a një dukurie tjetër. Për shembull, agimi, mëngjesi janë simbole të rinisë të fillimit të jetës, nata simboli vdekjes si fundit të jetës, dëbora simboli të ftohtit i ndjenjës së ftohtë, pëllumbi simboli paqes. Simbole janë edhe figurat artistike që personifikojnë tiparet më karakteristike të një fenomeni apo njeriu. Për shembull, Prometeu është bërë simboli dashurisë dhe i sakrificës njerëzore. Funksioni, krahas ngarkesës emocionale që mbart fjala simbol në planin ideor, ajo ngacmon dhe prek hapësira mendimesh të nënkuptuarit e vëlexuesin në mendime. Alegoria është figurë letrare nëpërmjet së cilës shprehen ide dhe mendime në një vepër artistike tërthorazi nëpërmjet figurave të gjalla e konkrete, si simboli apo edhe metaforat që përfshin në tërësi veprën. Te alegoria nuk kemi ndryshim të kuptimit të fjalës. Me këtë lloj figure mund të ndërtohet një vepër e tërë letrare, përmendim vaj i bylbylit i Ndre Mjedës, ku bylbyli simbolizon shqiptarin në pushtimin e robërisë. Funksioni, artistikisht alegoria mbart ngarkesë të fuqishme emocionale me shtrirje të plot në gjithë krijimin. Përdorimi i saj krijon një vit tjetër kuptimore që përbën kuptimin kryesor të veprës. Lexuesi mendon në dy plane të cilët ndërlidhen në boshtin kyç të veprës. Ironia, tallje e holle e fshehur, një nga llojet e humorit, përveç kësaj ironia është përdorimi një fjale me kuptimin e saj të kundërt, kur për shembull duke mbajtur seriozitetin themi të kundërtën e asaj që mendojmë në të vërtetë për ndonjë fenomen apo njeri. Dëgjojmë shembullin: Liri. Po liri dhe gaforrja gëzon, por gaforre është. Liri, ku ploksi ndërgjegje gjallon. Jo, liri nuk është të mrekullueshme vargjet e Migjenit. Funksioni, ironia artistikisht siguron tërheqje të mendimit të lexuesit në një mënyrë krejt të vetën shpotitse ngacmuese, duke e bërë frazën aktive dhe përfytyrimin pikant. Ajo gjithashtu shoqërohet me intonacionin karakteristik. Idetë që në plan të parë duken pozitive në kuptimin e parë leksikor, fshehin pas vetes vënje në lojë kritikën e cila pra vjen në mënyrë të tërthort e të përpunuar. Paralelizmi figurativ është vënja e një dukurie të natyrës përballë me një gjendje shpirtërore të njeriu. Po vjen që prej së largu duke shkit mbi lëndina, në në them bërzat e tua, gëzohet këndelina, trihet lule jamitare e zëmbakut që tu falë. Funksioni, paralelizmi me natyrën e bën krijimin original duke i veshur ngjyrat e përsosura të natyrës. Natyra bëhet identiteti i dy subjekteve, ajo ndjen si ata. Kjo zgjedhje stilistike e bën të plot sfondin imagjinativ. Metafora emërton një send a një dukuri me emrin e një sendi a dukurie tjetër që i ngjan. Ajo është përdorimi i një fjale në një kuptim të ngjashëm, por të ndryshëm nga kuptimi i saj i zakonshëm. Shpesh ajo quhet krahasim që bëhet në mendjen tonë, por që nuk e sheh të paraqitur lidhzën si, për shembull, e bukur si hyjni. Metaforat në varësi të ndërtimit të tyre gjuhësor mund të jenë emërore, foliore, mbiemërore. Lexojmë shembullin: Lisaju përgatuar me vaj, erë e dhumë dyli, dhe hëna pak të ndezur, uhur të ardhë vali yli, e kështu mu duk kjerë pot, haj odore vashës, haj, vargjët e lasgush për adetit. Funksioni, metafora është figurë kyçe në procesin krijues, shpirtëzimi është mekanizmi funksional, objektet, sendet, veprimet, dukurit, marrin jetë. Në planin formal, përdorimi i kësaj figure i jep ngjyra të qarta të ndezura për fytyrimit, i jep puls emocionit dhe ndjeshmërisë. Në planin ideor, figura ndihmon dhënien e mendimit në përputhje me qëllimin poetik. Në vargjet e dhëna, natyra i ka dhuruar vajzës hiret e veta, hëna dhe yjet i ka dhuruar pluhurin e artë, ta bërë atë të përsosur.
siç shihet, metafora mundson paraqitjen e portretit të vajzës së zemrës në lartësinë që poeti dëshiron të paraqesë. Figura e epitetit. Epiteti është fjalë përcaktuese mbi emër që i shtohet një emri për të pasuruar kuptimin, duke i dhënë bukurie artistike. Epiteti mund të jetë i zakonshëm, i bukur, i goditur, i zgjedhur, epitet fyes për buzës, por kemi edhe epitetin metaforik, kur autori e ndërton atë mbi bazën e metaforës, dëshirat e heshtura, lindjet e bardha, apo shembuj të tjerë, sytë tu ve të timtarët, mbulon pluhur i zi. Funksioni e epitetit, vlen i ngjashëm me funksionin e metaforës, vetëm se kemi të bëjmë me një metaforë mbiemrore. Antiteza. Antiteza përftohet duke vënë përballë dy anë, dy gjendje, dy pamje, dy dukuri të kundërta. Dëgjojmë shembujt. Ezin e jetës do ta humb, buzën do ta bëj me gaz, vargjit e lazgush foradecit, në gjirin tim kam hapur varr, që ti jap shpres edhe t'ja marr. Funksioni, antiteza në përmjet parimit të kundërshtis që e karakterizdon si figur stilistike, kryon efektin e kontrastit si në planin formal, ashtu edhe atë ideor. Kundërshtia ndikon ritmin, përbaj të cilit fiton ulje ngritje, ndërtuar mbi bazën e antonimeve gjusore, antiteza balafaqon ide, koncepte, veprime të kundërta me qëllim krahasues, kontrastues. Figura e groteskut. Grotesku është figurë letare në përmjet së cilës paraqiten gjërat reale dhe dukurit e jetës në mënyrë njëkohësisht të kontrastuar, për shembull një objekt që shkakton keqardje, por edhe është qesharak njëkohësisht. Grotesku haset në personazhin e Quasimodos, ku bukuria e shpirtit të tij është e mbështjell në guackën e së shëmtuarës fizike, madje për turmën edhe qesharake. Figura e groteskut plas emocionet të përzjera në përfytyrimin e lexuesit, ajo i shërben ide saq të veçantë të bashkëjetesës së dy ekstremiteteve, bukuri, shëmti, dhimbje, keqardhje, kallje. Figura e eufemizmit. Eufemizmi është figurë letrare e shprehur në trajtën e një fjale ose shprehjeje që përdoret në vend të një fjale a shprehjeje tjetër, cilën autori nuk do ose nuk duhet ta zërë në gojë, fjalë a shprehje e butë a e zbutur. Për shembull, kaloi në jetë vërtet, për të nënkuptuar ndërroi jetë, apo fluturoi ndër engjëjt të qiellit, për të nënkuptuar fjalën vdiq. Djalin populli përdore emra më të butë si i paudhi qoftë largu, largneshi. Jakov Xhoxha jep dhe një shembull nga kënga e Doqinës, mos je bushtër a murtaj, a mos je zonja murtaj, që më hëngre dëmt e mi, në këtë rast murtajës i thuet me eufemizm zonja murtaj. Funksioni, përdorimi i kësaj figure përpunon ligjërimin në mënyrë fine, ligjërues siguron komunikimin duke përdorur arsenalin e vet leksikor dhe krijuar një stil unik. Figura e paradoksit. Paradoksi është një figurë sipas së cilës dy fjalë që bartin një kuptim krejt të ndryshëm të kundërt vendosen pranë njëra tjetrës dhe krijojnë marrëdhënie paradoksale. Paradoksi i Trumcakut, paradoksi i zëvendësimit, mund të ngjajë edhe një milion vjet kur puni i Trumcakut të zhvillohet aq sa ashtë sot i zhvilluem truni njeriut, e na njerëzit e këti skaj të dheut për një milion vjet mund të arrim që të mos ja kemi zilin njerëzve që na rrethojnë, si Trumcaku ja kish zili bilbilit një milion vjet a fati bukur, si u duket, dhe jo nuk është shumë, që janë një milion vjet para eternitas, ishte një fragment i shkëputur nga Mojkom Zeqo. Motivi i skicës letrare të Migjenit është ky. Trumcaku ndëron të jetë bilbil, vuan nga zilia, po
u theluar në zbërthimin e simbolikës dhe kjo situatë është paradoksale. Funksioni paradoksit është krijimi i absurdit kuptimor, pra bashkimi i dy boshteve ideore që bëjnë përpasje kuptimore e na zhytin në situatën pa kuptim, ose në planin formal japin gjyresa të theksuara kontrastuese. Oksimoroni i ngjan paradoksit është një antitezë e llojit të veçantë në të cilën bashkohen kuptime të kundërta dhe del një kuptim i ri. Dëgjojmë shembullin: sytë tu enigme kohës, sytë tu çudi pa çmim, sytë tu çkëlqim gazmuar i skëterrës dhe mshurishta. Vargjet e Lezgush për Radecit. Funksioni i oksimoronit është tejet i ngjashëm me atë të antitezës. Në shembullin e marrë, sytë tu shkëlqim gazmuar i skëterrës dhe mshurishte, autori e përdor oksimoronin për të përshkruar vajzën si një bukuri plot shkëlqim që shkakton dhimbje në skëterrën, errësirën e vuajtjes së dashurisë. Kjo i shkon përshtat konceptit të Poradecit, trajtimit që ai i bën temës së dashurisë sjell poetikisht. Pyetja retorike është figurë letrare që ndërtohet duke pyetur pa kërkuar përgjigje. Dëgjojmë shembullin: të rosh, atmosrosh, kjo është çështja. Me lartë të zhvall të durosh, hobe, shëgjeta fatit të tërbuar, a të përballsh një det të turbull helmesh me armë fund të japsh? Vargje nga Shakespeare-i. Funksioni, si një figurë e intonacionit poetik, si një pyetje drejtuar nga autori e cila nuk kërkon përgjigje, sigurisht që nuk është pyetje e thjeshtë, pyetja retorike në vetë shtrirjen e saj e mban përgjigjen. Zakonisht, pyetja retorike shtrohet në pikën kur duhet të shfaqet kulminacioni duke krijuar një tension dramatik të pritjes. Pasthirma përdoret për të tërhequr vëmendjen e lexuesit për të theksuar idenë e autorit duke bërë një ndërhyrje emocionuese nëpërmjet përdorimit të thirrorit. Dëgjojmë shembullin: o sa hir që kishte shtërgu, aq fisnik me shtat të gjor, kur bariste dal nga dal, po si dhëndër me kuror. Funksioni: pasthirmat shprehin vrulle të papritura shpirtërore në formën e entuziazmit, ngazëllimit, dëshpërimit, revoltës. Në vargjet e marra si shembull, pasthirma "oh" krijon efektin emocional shprehimor të dhimbjes së poetit ngërthyer me adhurim. Apostrofa është një figurë që ndërtohet duke ndërprerë papritur ligjërimin dhe duke ju drejtuar me një thirrje një njeriu ose një sendi të personifikuar. Për shembull, të lus o lajmës i qelluar, o frymë Zotit, vetë Zot. Funksioni artistik lidhet me thirrjen emocionuese e cila mbart ngarkesë të fuqishme emocionale, ndërsa në planin ideor, apostrofa, thirrja e gjërave të largëta i bën ato të pranishme, i fton në ligjërim, bashkëbisedon me to. Epanastrofeja, kur një ose disa fjalë në fundin e vargut atë një fjalie përsëriten në fillim të vargut a fjalis që pason, përsëritja quhet epanastrofe. Dëgjojmë shembullin: se me lënd magjistare u pat bërë tulisaj u pat gatuar me vaj erë e brumë dylli. Funksioni i figurës: funksioni i epanastrofes krijon efektin e rrëshqitjes së vargut duke i dhënë një shkrirje dhe muzikalitet poezisë. Krijohet përfytyrimi i një vije lakonike të pandërprerë ashtu si notat e një këngë. Epanaleps kemi kur një fjala shprehje fillimit të një vargu përsëritet në fund të antivargu. Kish durim yll i zhuritur, yll me zjarr durimi kishte, që krijoi kaq dritë të dielli që mbaroi kaq dëshërim. Funksioni: funksioni e epanalepsës krijon efektin e kthimit para pas brenda vargut. Kjo lloj krijuese i jep frazës bukuri shpresë dhe muzikalitet. Përsëritja artistike krijohet duke përdorur disa herë me radhë të njëjtën fjalë, grup fjalësh apo fjali të njëjta me qëllim theksimin artistik të tyre. Shembulli: bëjeri mendohem të mos afrohem, bëneri mendohesh të mos më afrohesh. Funksioni: përsëritja artistike krijon theksim të ides, harmoni, tingëllimi. Pauza është ndalimi i zërit, ndërprerja e ligjërimit për të ndarë fjalët ose fjalit jo thjesht për nevojë frymëmarrjeje, po për dallim ritmi a kuptimi. Dëgjojmë shembullin:
I thyer, i errët, i vrerët, qëndroj, drit lëshoj, mjalë të rjedh nga vrujet e mia, vargje nga poetja Mimoza Ahmeti. Funksioni i pauzës krijon efektin e ngadalësimit të ritmit, qetësisë, shkëputjes si në vijën e përfytyrimit poetik, ashtu dhe në atë të perceptimit kuptimor. Reticenca e cila përftohet duke këputur me njëherë mendimin zakonisht para një fjale ose shprejeje me peshë me qëllim që të nënkuptohet vazhdimi ti, shënohet zakonisht me tri pika. Për shembull, kuptimi po tërshëm ti det, reticencë, po heshtje ndaj valës së nxirr, gjeniu i anijes po flet. Funksioni i reticencës krijon efektin e ngadalësimit të ritmit, qetësisë së emocionit, por dhe lë të nënkuptohet mendimi i poetit. Huazimet janë fjalë të huaja që kanë hyrë në gjuhë dhe që në letërsi marrin funksion shprehës. Për shembull, mund të përdoren me qëllim ironizues apo për të tipizuar personazhe për të krijuar situata duke i shërbyer kështu stilit të autorit. Dëgjojmë shembullin, që këndej dukeshin flamurët e bardhë si dobor të jeniqerve dhe kazani i tyre prej bakri që po e lidhnin në një pemë të madhe. Kalorësit e trupave ndëshkimore, akëgjint, po qonin kuajt për të pirë ujë tek lumi i vogël. Tutje, si një mizëri e pa fund, zbardhnin çadrat e pjesës kryesore të këmsorisë, azapëve dhe e shkëngjinjve. Më afër, në të djast, pas ushtarve të gardës, Xhebelu ishin vendosur me radh batalionet e sulmit, trupat e zgjedhura të dallkëllëçëve. Dialektalizmat janë fjalë që letërsia i merr nga dialektet, por nga natyra e tyre këto fjalë nuk janë në kundërshtim me natyrën e gjuhës shqipe, mirë po duke qenë vetëm të një dialekti, kanë përdorim më të ngushtë. Përdorimi i tyre në veprat letrare ka këto funksione stilistike: krijimi koloritit të mjedisit, karakterizimi i gjuhës së personazheve. Fjalforma dhe fjalët e reja që ndryshe quhen neologjizma janë mjete stilistike të cilat u shërbejnë autorëve jo vetëm për të krijuar stilin dhe originalitetin e tyre shprehës, por edhe për të pasuruar fjalorin ton. Mënyrat e ndërtimit të fjalëve të reja janë të shumta, me anë të prapashtesave shpifarak, me anë të prapashtesave për zvogëlim zogës lepurush, me parashtesa istërlasht, istërgjat, me bashkimin e dy fjalëve në njësi kuptimore, duke i lidhur me kuptim, mes hol, këputura. Shembuj, un ik liçenit zemërak, më pe me shpirt të laftaruar, hepohem, anohem, humbohem, po sulmi se ndal kurse si. Vargje nga poeti Lazgush Porateci. Figurat tingullore, onomatopeja realizohet në përmjet imitimit të zhurmave të zërave të natyrës dhe të qenjeve të gjalla. Kolitje, është atje, poshtë, në obor, shatërvani i shkret i sëmur, qidërim të dëgjosh. Vargje nga Aldo Palaceski. Funksioni i onomatopes është efekti i emocionit të njëjt me ato që ngjall tingulli, duke ju drejtuar shqisave dëgjimore, ndërsa funksioni kuptimor lidhet drejt për drejt me imitimin e tingullit të objektit për të qenë sa më original krijimi. Aliteracioni është përsëritje e bashtingëlloreve të njëjta pranë pranë në të njëjtin varg. Vinë vashat vale vale gushe gjisto lisura. Përsëritja e bashtingëllores V disa herë në vargun e parë quhet aliteracion. Efekti i tingullit që krijojnë bashtingëlloret lokalizohet në varg duke i dhënë atij bukurisë shprehëse, muzikalitet dhe i vishet idesë që do autori të përcjellë. Në këto vargje përsëritja e bashtingëllores V lidhet me idenë e vallës plotjet e tinguj. Konsonanca është rim jo e plot kur fjalët e rimuara duke filluar nga theksi i fundit ritmik kanë të njëjta vetëm bashtingëllore, ndërsa zanoret i kanë të ndryshme. Dëgjojmë shembullin: shi apo sheshi të qellit, shoje shoje shushurim po vjen. Shia shat madhin, shi e jo thashe thona. Vargje të marra nga poeti Rukovian Azem Shkreli. Funksioni konsonancës në planin formal lidhet me tingull imitimin dhe krijimin e një efekti dëgjimor të ngjashëm me idenë që ai do të përcjell. Në vargjet e marra shembull krijohet ideja e zhurmës shiut. Kjo shtrihet në disa vargje, mundet edhe në tër poezinë si një melodi e zgjatur.
Ansonanca është rrim jo e plot e dy a më shumë vargjeve që kanë të njëjta vetëm zanore të theksuara ose zanore të tjera të fjalëve fundore, gjithashtu rrallë ajo mund të shfaqet edhe si përsëritja e një zanoreje ose e zanoreve të njëjta në varg ose në frazë. Shembulli, si nan malua cepe verdh, vrit e prit në tale vend, janë vargje të marra nga populli. Funksioni asonancës është krijimi i efektit muzikor që mundëson përdorimi i zanoreve si tinguj të fortë të plot. Polisindeti është e kundërta e asindetit, pasi shtohen lidhzat për të ngadalsuar ligjërimin. Dëgjojmë shembullin, fush dhe fush dhe fush prap, fush e pasosur dhe shumë vap. Vargje të çajupit. Asindeti është figurë e cila krijohet nga eliminimi i qëllimshëm i lidhzave midis dy fjalëve ose fjalive për të shpejtuar ritmin. Dëgjojmë shembujt. Tër fisi, tër jeta, ra. U dergj, e zuri gjumi. Në katund kërcet një port, në liqer hesht një lopat. Elipsi është figura që nënkupton eliminimin e disa gjymtyrve të një fjalie atë një vargu pa e prishur kuptimin, por për qëllime shprese artistike. Dëgjojmë shembullin, ti det, brohorif shehtësire, kuptimi potershëm, ti det. Lidhur me funksionin, mungesa e foljes në këto vargje e nxjerr poezin nga forma korrekte në atë letrare. Epifora është përsëritje të njëjtave mjete në fund të vargjeve a fjalëve për t'i dhënë frazës më shumë ngarkesë emocionale. Dëgjojmë vargjet. E shkuara ka qaste dhe orë të hidhura, mos ma kujto. Për shembull më pe me duar të lidhura, mos ma kujto. Për shembull më pe në rrugë të pirë, mos ma kujto. Të pire të humbur, të sharë të grirë, mos ma kujto. Vargjet të dritëroa gollit. Funksioni epiforës, si kurse dhe i anaforës, lidhet me theksimin e fjalëve, krijimin e një refreni, ashtu si në muzik, ritmin konstant i cili shtrihet në dy apo më shumë vargje. Anafora është përsëritja e një fjale a një togu fjalësh në fillim të dy a më shumë vargjeve ose frazave. Dëgjojmë vargjet, ti po vjen që prej së largu, ma gjiplot e dal nga dal. Ti po vjen që prej së largu, duke shkitur mbi lëndina. Vargjet të Lazgush Poradecit. Shkallëzimi është një figurë letrare e cila përdoret shpesh si në poezi ashtu edhe në prozë, nëpërmjet tij renditen veprime, mendime, objekte njëra pas tjetrës sipas një organizimi shkallë-shkallë që mund të jetë ngjitës ose zbritës. Dëgjojmë vargjet. Pa më puth një herë, pa të puth dy herë. Pa më puth tri herë, të puth 30 herë. Funksioni i shkallëzimit artistikisht krijon efektin e përshkallëzimit të emocionit dhe ndjeshmërisë poetike në trajt nuancash që vijnë në raportin zbeje-theksim, në aspektin ideor veprimi ndjek të njëjtin ritëm i cili shkallëzohet në frekuencën ngjitje apo zbritje. Enumeracioni është ajo figurë letrare nëpërmjet së cilës renditen njëra pas tjetrës objekte, detaje, veprime e tjerë. Një mënyrë kjo e cila shërben për të bërë përshkrime sa më të gjalla e më konkrete. Dëgjojmë vargjet. Të mashkelish hi e leht, të mashkelish mes për mes, të të shoh si më lëkundesh me sy fjetur e fatuar, brenda lotëve të mia të të shoh të pasqyruar. E pastaj le të venitem, le të hesht e le të vdes. Funksioni artistik i enumeracionit është ritmi dhe muzikaliteti, ndërsa ai ideor lidhet me renditjen e veprimeve, cilësive, dukurive, objekteve, njëri pas tjetrit duke ngjeshur mendimet pa i lënë hapësirë suspansës që është boshllëku. Inversioni është renditja e kundërt sintaksore i gjymtyrve krahasuar me ato normale, kryefjalë, kallëzues, kundrinor e rrethanor. Ndërtimi sintaksor varet nga kërkesat kuptimore shpresse të poezisë. Dëgjojmë vargjet, çkëlqen në fund të zemrës sime dhe bën këngë së një grime, një të përjetshme harmoni. Pra inversioni ndodhet në vargjet, një të përjetshme harmoni. Funksioni inversionit artistikisht krijon efektin e lirisë së formës e cila del nga renditja korrekte sintaksore, ndërsa në planin ideor atë të theksimit të cilësisë apo veprimit që vjet në pah.
Vijojmë me figurat e kuptimit. Perifraza është figurë letrare në përmjet së cilës një shprehje a një grup fjalësh përdore në vend të emrit të një njeriu, të emërtimit të një sendit, të një dukurie e tjerë, për të nxjerrë në pa shenja të qenësishme, tipare veti, asilsi të tyre, ose për të paraqitur në mënyrë të gjallë e më artistikisht figurën e tyre. Do me thonë, në vend që sendet t'i quajmë me emrin e tyre të vërtet, përdorim një grup fjalësh për të treguar cilësitë e atij sendi. Për shembull, foleja e shqiponjave për Shqipëria, zjarret e qellit për yjet, zalli mëngjesor digjet për diellin. Perifraza e përforcon patetikën dhe retorikën e stilit, prandaj quhet metaforë retorike. Me anë të saj, me më shumë fjalë ose fjali përshkruhen konceptet, objekte, cilësitë, veprimet, përjetimet e tjerë. Antonomazia është një figurë e cila krijohet nëpërmjet zëvendësimit të një emri të përgjithshëm me një emër të përveçëm dhe anasjelltas. Emri i përgjithshëm, Koprac, zëvendësohet me emrin e përveçëm, Harpagon. Harpagoni është personazhi kryesor i komedisë Kopraci të Molierit. Funksioni artistik i antonomazisë është se ajo thekson nuancat letrare të krijimit, ndërsa ai ideor është shfrytëzimi i tipizimit të personazheve. Pra në bazë të cilësisë kyçe emërtohet personazhi me emërtimin e një personazhi të njohur me të cilin e lidhe njëjta cilësi. Sinekdoka është figurë letrare në përmjet së cilës përdoret një fjale mërtuese duke i dhënë një kuptim më të gjerë ose më të ngusht, duke përmendur pjesën për të tërën ose të tërën për pjesën, njëjsin për shumësin. Ajo është ndryshimi i kuptimit si marrëdhënie sasie. Dëgjojmë shembujt. Mori shkodër moj mizore, pa ku duke shumë na dole. Funksioni artistik i sinekdokës është fuqia e shpresës e fjalës duke qenë se njëjsi zëvendëson shumësin, ndërsa në planin ideor kemi ndërfutje të shumësisë në njëjsinë, pra është një raport i cili shuhet dhe përftohet një koncept i vetëm përmbledhës. Metonimia realizohet me kalimin e fjalës nga kuptimi i parë në një kuptim tjetër dhe ndërmjet tyre qëndron lidhja e varësisë jo e ngjashmërisë si te metafora. Ka disa raste të përdorimit të saj, njëri prej tyre është kur fjala me kuptim abstrakt përdoret për fjalën që ka kuptim konkret dhe anasjelltas. Mjerimi punon ditë e natë. Metonimit më të njohura janë kur fjala me kuptim abstrakt përdoret për fjalën që ka kuptim konkret dhe anasjelltas, si për shembull, mu thaf të gjuha, po kaj më erdhi ajo tash. Mbas 5 vjetësh, kur dhëmbët i shkelën përsëri në katund, motra nuk shkon në derë të huaj, pa e pa gëzimin e vllahut. Kur përdoret emri i autorit në vend të veprës, kam një javë që po lexoj Barletin. Në shembullin Mjerimi punon ditë e natë, vargje të marra nga poema e Mjerimit, autorit Migjeni, poeti përdor gjendjen e mjeruar të asaj kohe për vetë njeriu në mjeruar, ndërmjet tyre ekziston lidhja e varësisë. Funksioni artistik i metonimisë është shpresësia, estetika e frazës poetike, ndërsa në aspektin ideor kemi sjelljen e abstraktës për konkreten, në themel të të cilave qëndron lidhja e varësisë, po që në planin e poezisë përzgjidhet mjeti artistik më shprehës dhe më emocional.